Megjithëse koha e kufizuar, të dashur shqiptar, ju keni nevojë që të dëgjoni që ne të flasim shqip dhe drejt për drejt, nuk keni nevojë as për akrobacira, as për aktrim, apo manovra të tjera të rilindjes së krimit dhe të korrupsionit e cila i ka ditë e numruara. Sot është një seancë turpi e përshtirë e rilindjes së krimit. Çfarëdo që të bëjnë me kodin zgjedhor, me këto ndryshime tregojnë frikën e tyre që i pret. Ku janë këta trimat të rilindjes, këta deputet të 2017-ës, këta që morën tepsin, këta që morën timonin, këta që kishin gjysmën parlamenti, gjysmën e pushtetit lokal, gjysmën e institucioneve, pse kanë frikë tani ndryshojnë koalicionet, pse kanë frikë votën e drejtë për drejtë me listat të hapura 100% për ka bërë më të mbyllur se ç'është. Çfarë kanë frikë këta? Këta gjithë parlamentin e kanë, gjithë pushtetin lokal e kanë, gjithë krimin e kanë, bandat, institucionet, gjitha. Pse kanë frikë se mashtrojnë qytetarët? Pse s'kan investuar, pse legalizimet falas, siguria për turp, varfëria, shpopullimet, gjitha me radhë. Ju sot po gënjeni dhe po mashtroni gjithë shqiptarët. Me fjalë po shkeli marrveshjen e 5 qershorit, po mbyllni dhe po izoloni Shqipërinë akoma më keq se ç'është izoluar me këto që po bëni. Po çfarë do që të bëni, t'jeni të sigurt, të bindur totalisht që fitore do të jetë pebli shqiptare. Nga qarku i majtë i Beratit, po ju them këtu, dhe nëse nuk fiton e djatha, opozita bashkuar Berat, unë largohen përfundimisht ta politika, sepse i keni mashtruar, i keni degeneruar njerëzit, as investime, as gjë pregjeje. Dhe dënimin do ta mini në mënyrë të bashkuar nga opozita shqiptare, socialiste zhgënjur që ju keni trathuar dhe i keni mashtruar.